Ne në Shqipëri kemi një qasje sociale tjetër, në Kosovë ka një qasje sociale tjetër. Në Shqipëri neve nuk mund t'i shkojmë tjetrit, po që se nuk na fton, nuk na thot hajde pim kafe. Në Kosovë kjo nuk ndodh. Kosovë nuk thot njëri hajde pi kafe. Pra në Kosovë shkon dhe ke derën hapur, hyn pa problem. Troket. Ne duam ftesa. Ne duam ftesë. E duam kështu zyrtare. Diferenca kulturore. Kemi një diferencë kulturore dhe kjo krijon atë problemin që nuk kanë vajtur, por njohje kanë absolutisht sepse i përkasin atij brezit që kanë mbajtur nëpër shtëpi, pra kanë ndonjë nga 4-5 muaj, 6 muaj. Por kanë pritur që edhe ku kanë vajtur atje, kanë pasur të marrëdhënien dhe vazhdojnë ta kenë, po ti pyetesh marrëdhënien telefonike si janë, por mungon që t'u shkojnë në shtëpi për vizit. Mungon kjo pjesa e kulturës te neve, ne që të shkosh te dikush për vizit duhet patjetër të të ftojë. Kurse në Kosovë nuk e kanë këtë, në Kosovë nuk të thotë telefon të hajde, e këtë apë dhe ti qohë hajde kur duash, po nuk të thotë pas çdo telefonate që shikoh, hajde nesër. Dhe kjo ka bërë këtë pengesën e mosvajtjes, më shumë.